Pasbrezi, rapsodët mleçani, rapsodët mleçani, rapsodët mleçani. Me gjasë të gjithë mleçanë këndojnë dhe ruen traditën e folklorit shqip. Sa po dëgjuam këngë për legendarin Adem Jashari, kënduar nga vlezit Kryeziu Mleçani. Dhe do vazhdojmë me mleçant, tani me vlezit Mleçani 2. Këngë për trojet shqiptare. Iftojmë në skenë, vlezrit Mleçani 2. Vazhdojmë me çmimet vendi i tretë. Çmimi vendit i tretë i takon vllaznit Mleçani 2 me këngën Trojet Shqiptare. Vlezrit Mleçani 2, çmimi i tretë, e ndan drejtori financave zoti Valon Mazreku. Mleçani 2. Yeah.